Falënderimi dhe mirënjohja e plotit takon vetëm Zotit të Madh, i cili ne i plotëson begatit e panumërta në jetën e shkurt kësaj dunjoje për ta njoft Zotin e Madh, për t'ju përkull dhe për ta dash në jetën e kësaj dunjoje. Elu Zotin e Madh me mëshirën e ti të plot të na jep udhëzim të drejt, udhëzim i cili i drejton mendjet tona, udhëzim i cili është ilaç dhe melhem për zemrat tona, është i vetmi udhëzim i cili na mundson që ta ekuilibrojmë jetën e shkurt në jetën e kësaj dunjaje, ta kalojmë sa më mirë dhe sa më qetë dhe frymën e fundit Allahut t'ia dorëzojmë faqevar dhe me iman. Salatet dhe selam e qofshin për ftyrën më të ndriçuar në tokën e Zotit për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për familjen e tij të pastër, për shokët e tij besnik dhe për ata që ndjekin sunetin dhe modelin e përkryer të pejgamberit alaihi salam deri në ditën e fundit. I nderuar i xhamat, pasi që jemi në përfundim të vitit shkollor, janë në përfundim të vitit shkollor bi dhe bia tona, shfrytëzoj rastin që këtë hutbë të xhamat t'ia dedikoj çdo nxënësi dhe çdo student. Ku në rënd të parë e lutë Zotin e Madh që bive dhe bijave tona, nxënësve dhe studentëve, Allahu t'ju jep sukses të merituar në përfundimin e vitit shkollor, dhe ky sukses ti përçafon dhe ti shoqëron me shëndet dhe çdo të mirë në jetën e kësaj dunjaje. Njeriu si krijesë e Zotit është e vetmja krijesë të cilën Zoti e krijoi për qëllime shumë madhështore. E krijoi njeriu për dy qëllime kryesore. Dhe kjo është kulminanti i qëllimit të Zotit në krijimin e njeriu në këtë botë dhe në botën tjetër. Në këtë botë Zoti i Madh i dha njeriu shumë të mira. E pajisi me shumë mundësi, e pajisi me shumë aftësi që nëpërmjet mundësive që njeriu i shfrytëzon në jetën e kësaj dunjaje ta njeh Zotin e Madh. Ti përkullit Zotit e Madh, ta adhuron Zotin e Madh në çdo frymë që merr dhe që lëshon. Ta adhuron Zotin kur punon, ti përkullit Zotit kur pushon, ta adhuron Zotin kur flen, ta adhuron Zotin në qetësi dhe kur ka telashe në jetën e kësaj dunjaje. Dhe mbi gjitha Allahu i Madh për njeriu i cili arriti me mundësit e tija, me aftësit e tija ta njef Zotin e Madh dhe ti përkullit Zotit e Madh, Allahu i Madh për këtë qenje, për këtë kull, për këtë mahluk e krijoi xhennetin e papërshkruar, në të cilën xhennet nuk ka lodhje, në të cilën xhennet nuk ka telashe, në të cilën xhennet nuk ka mërzi, por ka begatit pafunda, ka mirësit pafunda, ku lut Zotin e Madh që Allahu të na mundson ta përjetojmë të mirën e Zotit në përkulljen ndaj Zotit dhe të përjetojmë të mirat e xhennetit që Zoti i ka premtuar për neve. Pse Zoti e krijoi njerin për këto dy qëllime? E krijoi për vetmën arsye sepse njeri është e vetmja krijesë që din me thonë pse. E krijoi njerin që njeriu ta adhuron Zotin. E krijoi njerin që ta futë në xhennet. E krijoi njerin për botën e përtejme që ka fillim dhe nuk ka mbarim. Për të vetmën arsye se i vetmi e vetmja krijesë, i vetmi mahluk, e vetëmja qenje që din me thonë pse. Allahu e krijoi njeriu të thotë pse. Allahu e krijoi njeriu dhe e urdhënoi njeriu të thotë pse. Njeriu është e vetëmja krijesë që duhet me thonë pse jetoj. Njeriu është e vetëmja krijesë që duhet me thonë pse pushoj. Njeriu është e vetëmja krijesë që duhet me thonë pse ushqehen. Njeriu është e vetëmja krijesë që duhet me thonë për çdo gjë pse. Sepse vetëm kjo pseja është ajo që njeriut i jep përgjigje. Kjo fjala pse me tre shkronja është rrugdalje e njeriut në jetën e kësaj dunjaje. Është qelësi i suksesit. Këtë pse nuk e ka asnjë krijesë tjetër. Kjo tokë me peshën e saj dhe madhsinë e saj që e ka, kjo funksionon pa pse, sepse Allahu nuk ja ka dhonë mundësinë me thonë pse. Allahu këtë qiell që neve na strehon me kret krijesat, me miliona krijesat që i ka qielli,
me miliona planete dhe yje që Allahu i ka kriju, me madhështin e saj që i dim dhe që nuk i dim, kret funksionojnë dhe nuk kanë, e kanë mundësin të thojnë pse. Por e vetëmja krijesë që duhet me thonë pse është njeriu, dhe në momentin që njeriu nuk jeton me pse, ai do të shëndrohet në krijesën më të ultë, ashtu që është Zoti i madh, thumë rëdednahu esfele sa filin. Kur njeriu jeton pa pse, kur njeriu ushqehet pa pse, kur njeriu flen pa pse, kur njeriu falet pa pse, kur njeriu jeton në çdo sferë të jetës pa pse, ai do të shëndrohet në krijesën më të ultë për cilën Zoti neve na ka thonë. Andaj na nuk kemi qenje e vdekur, na nuk kemi qenje pa arsye, na nuk kemi qenje pa logjik. Allahu na ka kriju dhe na ka mbi vlerësu, jo për shkak të formës që e kemi, sepse ka krijesa që e kanë formën më të bukur se ne, mirë po e vetëmja arsye se Allahu neve na ka ngrit, për arsye se ne i ka dhonë mundësien me thonë pse. E sidomos në musliman, duhet me parashtru këtë pytje për çdo dit. Pse kemi ardhë me falë namazin e gjumaz? Para se me ardhë me falë namazin e gjumaz, ti duhet me vetë vetë vetën pse jam të shku me falë namazin e gjumaz. Dhe pasi ta falësh namazin e gjumaz, duhet me thonë pse e fala namazin e gjumaz. Dhe kur të hajsh bukë dhe kur të ushqejesh, duhet me thonë pse jam duke ushqy. Sepse nëse nuk e parashtrojmë pytjen pse, atëherë na nuk kemi dalim prej krijesave tjera që lindin si na, lëvizin si na, zhvillohen si na dhe vdesin si kur na. Andaj, fjala pse është qelësi i suksesit në dunjo dhe në ahiret. Fjala pse është rrugdalje nga çdo problem me të cilën na ballafaqohemi në jetën e kësaj dunjoje. Andaj, kjo fjala pse duhet të çarkullon shpesh edhe të fëmijët e tanë, edhe të nxënësit dhe studentët, që duhet ata të jenë të vetëdijshëm dhe vazhdimisht duhet me vetë vetveten çdo nxënës, edhe çdo student, pse studioj? Pse mësoj? Xhamati i nderuar, sot fëmijëve tanë, sot nxënësve, sot studentëve nuk ju mungon dija se ata duhet me mësu. Çdo njëri e din se duhet me mësu. Çdo njëri e din se duhet me studiu, çdo njëri e din se ka vlerë dija, mirë po për fat keq, shumë pak janë prej atyre që e din dhe jetojnë me fjalën pse mësoj, pse studioj, pse unë lodhem dhe mundohem ta kry shkollën e mesme, pse unë lodhem dhe mundohem dhe angazhohem ta kry fakultetin dhe masterin dhe doktoraturën. Andaj xhamati i nderuar, fëmijëve tonë nuk ju mungon dija se duhet me mësu, por ju mungon dija pse duhet me mësu. Andaj na sot kemi problem me fëmijët tonë pse ata nuk mësojnë. Andaj sot na kemi problem me fëmijët tonë pse ata nuk studiojnë edhe pse i kanë gjitha mundësit. Andaj prindit nuk i mungon fjala me i thonë e vladit vetë mëso. Nuk i mungon fjala e prindit ndaj e vladit vetë me i thonë studio se i ke këtë mundësit. Une nuk i kam pas këto mundësi, ti i ke kretë këto mundësi, por cili prind është ndalë dhe duhet të ndalët për çdo ditë, duhet të ndalët në çdo kohë dhe duhet të shfrytëzon çdo boshllëk me vetëdijsu e vladin e vetë, pse duhet me mësue, pse duhet me mësue. Këto është këtë defekti, kur ti kupton, kur ta kupton e vladi jonë, kur ta kupton nxënësi dhe studenti, pse duhet me mësue, atër e ke problem me komuniku me e vladin tanë. Andaj, sot në problemin matë madh e kemi se nxënësi tonë dhe ata që studiojnë, ju mungon dija pse ata duhet me mësue. A ka ma keqë se kjo? Ka ma keqë se kjo. Ajo që ka është ma e keqë dhe ka fillu me u bo trend, dhe ka fillu me u normalizu, është ma e keqë kur prindi i thot e vladit të vetë, o e vlad, rri rahat se une njof drejtorin e shkollës, rri rahat se une njof filan profesorin, ati i kum dhonë, diçka i kum dimu dhe nuk ka qare, a i tash pangu muhe. Dhe kjo, vëllezër të nderuar, kjo është vrasje për e vladin tanë, kjo është vrasje për fëmijët e tanë, kur fëmija e merë guximin dhe e merë garancën dhe sigurin se prindi vet e ka mundësin dhe statusin që të ndërhin në notat e fëmijëve vetë, a dini që ka do më thonë kjo vëllezër të ndëruar, a i print, që e merë guximin, me ndërmjecu në frirjen e notave të e vladit vetë, nësa a i e ka meritu dysh,
dhe ja jep mundësinë me marr peshë, ky prind, me fjalë tjera, është duke pregadit e vladin e vet që në të ardhmen të jetë tradhtar i familjes vet. Ky prind është duke pregadit e vladin e vet që në të ardhmen e vladi i tij të jetë tradhtar i shoqërisë vet, i popullit vet dhe i vatanit vet. Pasha Zotin e madh, më e mirë është me pas një dysh të merituar se sa me pas një peshqe të tradhtuar. Tha pejgamberi alayhi salam, men gashe felejse minna, ai që jeton me tradhtia, ai që jeton me suksese të pamerituara, ai që jeton me të frymë, me makiazh, ai që miret me formalitet, ai nuk është prej neve. Andaj xhamati nderuam, t'jemi të kujdesshëm se me vranë njërin na e kemi një koncept shumë të fokusuar, e kemi të përkufizuar. Nuk është vrasje vetëm mja vëndu alltin dikujt në mball dhe me e gjujt me plumb. Vrasja më e madhe është mos me eduku e vladin tan dhe me i dhon garancë të rrejshme dhe me i dhon sukses të rrejshëm. Andaj dietarët kanë thonë, disa prind janë më kriminal se faraoni. Disa prind janë më kriminal se faraoni. A dini çka ka bën faraoni? Lanetullahi alej. Faraoni kur e mori vesh dhe kur i erdhi informata se do të vjenë një mus alayhi salam, i cili do të bënë revolucion, i cili do të ndryshon situatën, i cili do të jep siguri dhe drejtësi, çka bëni faraoni? Faraoni dha vendimin që çdo fëmijë që do të lind, ai të mbytet. Faraoni i mbyti fëmijët vetëm për këtë dunjo, e lut Zotin e madh që ata fëmijë ditën e kiametit do të hinë xhenet. A ka krim më të madh se kjo? Krimi më i madh se kjo është që ti fëmijës tanë mi asiguru pensën e pa meritume, e që nesër aj me zonë një vend, dikun që aj nuk e meriton, edhe aj me bo zulum dhe me bo padreci, anë fakt ti e ke vra fëmijën tanë edhe në dunjo, edhe në ahiret. E ke bo armik fëmijën tanë edhe në dunjo, edhe në ahiret. Asa që në ditën e ahiretit, do të ka përfytje e vladiot dhe do të thotë o prindje, pse nuk më thave se duhet me mësu, dhe pse nuk më kallëzove pse duhet me mësu, por ndërmjetësove për mu, ma dhave pensim pa e meritu. Andaj lutem Zotin e madhë, që neve prindve, që kemi e vlad, dhe kemi në për shkolla dhe fakultete, që neve Allahu të na vetëdison. Kur Allahu neve të na vetëdison, atër do t'jen të vetëdishëm edhe e vlad të tanë. E lutem Zotin e madhë që fëmijëve tanë, Allahu të jep shëndet, Allahu të jep zemër gjërsi, Allahu të aqel trunin që ata të mësojnë dhe të angazhojnë se suksesi më i madh është jo me pas pensjen në fund vitit shkollor, por me pas dije, sepse me dije Zoti i madh na jep sukses edhe në dunjo, edhe në ahiret. Në përmjet dijes bëhet vlerësimi edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Andaj kret kjo fe zhvillohet dhe rritet dhe kultivohet në përmjet dijes, edhe dunjaja zhvillohet edhe ecë për para në përmjet dijes. Nëse nuk dim dhe nëse nuk kemi dije të mirë fillë, atëherë s'ka çka na vin peshqja dhe s'ka çka na vin dheqi, s'ka çka na vin diploma dhe s'ka çka na vin titulli. Elu Zotin e madh që Allahu neve të na udhëzon, të na drejton, të na bashkon, të na ruan nga çdo e keqe, të na jep mirësitë e pafunda në këtë botë dhe në botën tjetër. E kulu kauli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu huwal gafurur rahim.